Unë mund t'jem gabim. Çuditërisht, pak javë pas kësaj fotoje, kjo çështje është mbyllur. Kjo tragedi, se nuk po thot njëri që është bërë e qëllim, kjo tragedi që ka ndodhur në landfillin e Sharrës, është mbyllur. Arsyeja pse unë e sjell në vëmendje këtë, është e para sepse nuk ju kam parë ndonjëherë ta përmendni si rast, edhe ju gjetët rast shkoni ke familja e Klodian Rashës, edhe shumë mirë bëtë që shkuat, edhe në shumë familje tjera që kanë pasur tragedi, për fat keq, por kjo lidhet ngushtësisht me reformën drejtësi, lidhet ngushtësisht me një kod etike që ju keni vendosur për titullarët tuaj, dhe lidhet ngushtësisht për kryetarin e bashkisë që është me prokurorin e çështjes ku bashkia e Tiranës është e përfshirë. Jo, jo, dhe të fundit pyetjen dhe më përgjigjen. Dhe më përgjigjen, të lutem. Dhe po se shkëputemi pra, dhe lidhet ngushtësisht me nevojën akute që pati kryetari i bashkisë Tiranë, Erjon Veliaj, që pak javë pasi ndodhi vdekja aksidentale tragjike e Ardit Gjoklajt në landfillin e Sharrës, të dilte dhe me pompozitet të njoftonte që po vinte një kompani e madhe holandeze në Tiranë për të investuar në landfillin e Sharrës, që do punsonte me mira banor të zonës së kombinatit e tjerë e tjerë, për të heshtur në një farë mënyrë këtë ngjarje që ndodhi, dhe që na rezultoi që holandezët që do vinin ishte kompania Klodian Zotos, që çuditërisht ishte hapur në vitin 2016 me një kapital fillestar 50.000 euro, dhe ditën kur fitoi kontratën 128 milion euro me Bashkinë e Tiranës, shiti dhe aksionet në offshore. Të gjitha këto ju duken koincidenca? Tani, unë nuk e përqafoj dot këtë teknologji dhe këtë qasje lidhjesh të sforcuar të natyrës policeske për të lidhur foton, viktimën, holandezin, e për të bërë gjitha bashkë, dhe për të bërë politik, duke faktikisht në të rast të akuzuar për vrasje, se kështu i bisi sigur për vrasje, një kundështar. Unë nuk jam i kësaj shkolle. Dhe është shkollë shumë e vjetër kjo. Ndërkohë që do kisha shumë dëshirë unë, i dashur Melin, do kisha shumë dëshirë unë të komentoja vendimin e gjykatës kushtetuese të fundit, por nuk e kam komentuar. Unë nuk i komentoj vendimin e gjykatave, kështu kam zgjedhur të bëj, megjithse në rastin e vendimeve të gjykatës kushtetuese bën sens edhe të komentosh, sepse nuk janë vendime për individ, po janë vendime, por e kam bërë këtë zgjedhje unë, duke marrë përsipër edhe koston e llafeve, që kështu që për çështjen për cilën më prezantove ka vendim gjykate. Dakor, s'keni koment. Ka vendim gjykate. Tani një çështje ka vendim gjykate. Okej, po. Si tash të kthehemi prap, edhe pse duhet unë të besoj gjithë këtë film ndërkohë që vendimi i gjykatës është aty? Se ndjej një foto me prokurorin. Unë po them dhe herë tjetër, kjo politika me foto nuk të çon as gjykundi. Dhe më dëgjo. Kur mos i bëj tjetrit atë që s'do që tjetrit ta bëj ty, sepse nesër mund të ndodhesh ti me i foto, se politika kus të çon, ulesh atje, takon rastësisht, bisedon, mund të takohesh edhe me një njerëz që e ke komplet kundërshtar, s'ka lidhje fare, ta nxjerrin aty, ja u ashtu, ja u kështu. Jo, më mirë kështu siç jemi bashkë. Hapta tregojmë që kemi një siç tha kryetaria, jemi të koordinuar kaq. Më mirë hapta, se kështu se beson as publiku. Publiku e kupton që ne jemi duke bërë këtu debat. Mirë, si kundështar, ose më sakt si dëshmitar me një antar komisionit të opozitës. Kështu që këto fotot unë nuk i du këto fare këto.